Duke shpërfillur vendimin e qeverisë të datës 20 mars, Komuna e Vushtrisë nënshkroi kontratë dyvjeçare për marrjen me qira të 5 veturave. Ndonse Agjencia Qendrore Prokurimit është autorizuar për iniciimin e aktiviteteve të këtij lloji, qeverisja lokale në Vushtri pagoi afër 100.000 euro për 5 automjete standarde. Tekse arsituan veprimin, komunarët thonë se për të nderë në fjalë, AQP-ja ka qenë informuar. Pasi kemi informuar AQP-n, kemi shfrytzuar mjetet e planifikuara. Kemi blerë dy automjete për nevojat e komunës. Në pamundësi ligjore, përveç mjeteve të ndara në via bugjetore, me kod për marrje me qira, kemi marrë me qira 5 vetura, sepse nuk ka pasur mundësi që mjetet e planifikuara për qira marrje të përdoren për blerje. Por nga Agjencia Qendrore Prokurimit mohuan se Komuna e Vushtrisë i ka njoftuar për iniciimin e tenderit. Ju njoftojmë se Komuna e Vushtrisë nuk e ka njoftuar AQP-n lidhur me iniciimin e aktivitetit të prokurimit, marrja e 5 veturave standarde me qira. Sipas udhëzimit administrativ të datës 20 mars 2024, AQP-ja është autorizuar për kryerjen e këtij aktiviteti. Një praktikë e tillë që është në kundërshtim me legjislacionin në fuqi, po kritikohet nga shoqëria civile. AQP-ja do të duhej që të kërkonte nga Komuna e Vushtrisë që ta ndalonte këtë aktivitet të prokurimit, dhe të mos e lejonte Komunën e Vushtrisë të vazhdonte me një iniciativë të tillë. Sidoqoftë, bazuar në vlerën e kontratës, nga një përllogaritje i bie që qiraja për secilin vetur të jetë rreth 19.800 euro për 2 vjet. Nisur nga kjo, për shfrytëzimin e një veture për një ditë do të paguhen 27 euro e 50 cent. Nëse çmimi mesatar i një veture të re llogaritet të jetë rreth 20.000 euro, atëherë Komuna e Vushtrisë ka mundur t'i blej 5 vetura, të cilat do të mbeteshin pronë e komunës.